nuk e kanë për me fitu zgjedhjet. Qëllimi është shumë ma i keq. Duke tepër e qartë, është se tashmë është kthy në profesion për një grup caktuar të njerëzve që janë brenda qeverisë, jashtë qeverisë në lidhje me lëvizje me vendosje, që videot e manipuluar tashmë plus me inteligjencë artificiale, të montuara që është pjesë tjetër e saj. Deklaratat e rreme të politikanëve, sondazhet e fabrikuara, profilet false, sidomos në Facebook edhe në Cili është qëllimi burim i videove të manipuluara për shembull? Qëllimi, unë mendoj që këta nuk e kanë qëllimin vetëm elektoral, pra nuk e kanë për me fitu zgjedhjet. Qëllimi është shumë ma i keq. Dhe këto e mendoj që është problemi kryesor, sepse nëse vetëm për me fitu zgjedhjet, edhe mund të mbyllim syt. Qëllimi është një, e që në fakt dezinformimi i ka edhe teoretikisht i ka qëllimet e caktuara. E para është me delegitimu gjithçka. Mos harroni. Kosova është shkatruar 20 vjet. Është formulim që e ka bo shërbimi sekret serb. Pik, idiotët e dobishëm e kanë shpërfaq, e kanë shpërndo, ja kanë lodh kryt njerëzve të i thonë Kosova është shkatruar 20 vjet, dhe kjo ka mbet në mendjen e njerëzve. Pra, këtu qëllimi është armiqësor, nuk ka elektoral me fitu zgjedhjet. Qëllimi është na mas me dash Kosovën, na mas me dash arritjet e Kosovës, trit e Kosovës, gjenerata jonë, mas me qenë nësni element të lumëtën që na kemi shtet, që na kemi kriju institucione, që na kemi kriju polici, që kemi kriju ushtri, e të tjera, të tjera. Pra këto janë shkatrem si pas kësaj logjike që pra po tham është shpikje armiqësore kundër Kosovës. Matutja është ulja besimit për të ardhmen e Kosovës. Pra, qëllimi i dytë, që prap nuk është elektoral, është që njerëz me kriju apati, kërkush mas më konë pjesë e sistemit, kërkush mas me qenë aktiv, edhe kemi shumë njerëz në Kosovë sot, që janë jashtëzakonisht mirë, po që pritojnë më marrë me institucione publike, pritojnë më marrë me politikë, pritojnë më marrë me jetën publike, sepse e shohin vetën në tabel qitje. Pra, në momentin kur ti kandidat, në momentin kur je drejtar, kur je polic, kur je ushtar, në cilën do detyrë publike, ti je me Serbin, ti je me Radojqiqin, ti je kundër Kosovës, ti je çka do. Dhe të ke fundit një pjesë njerëzve thonë, okej, nuk kam nevojë me rreziku familjen edhe veten, me hy në këtë thes, dhe kjo është një prej qëllimeve prap armiqësore, po them, pra nuk është elektorale, nuk është për me fitu zgjedhjet. Se partitë i kanë fitu zgjedhjet, i kanë humbë zgjedhjet, kur s'kanë bërë kështu. E kjo është jashtëzakonisht e rënd, edhe e treta që është qëllim e që prap nuk është vetëm elektoral, është mjegulla, është konfuzione. Pra, kërkush nuk o të e thonë vërtetën, si pas kësaj pomje. Pra, njerëzve dojnë me afut në mendje, edhe në një mos kanë arrit, me thonë që gjithçka që thuhet, s'është e vërtetë. Kërkush nuk për thotë vërtetën, atëherë normalisht që njerëz se kanë malet me ndërtu një kult individit, edhe me thonë që nëse dikush e thotë vërtetën, ku ka që ky pronorit vërtetës. Pra, unë jam i shqetësuar për te zgjedhjeve. Jam i shqetësuar për te një procesi ose 5 proceseve zgjedhore, sepse kjo është sjellje armiqësore kundër shtetit Kosovës.